NATO përballet me një lloj të ri kërcënimi i cili nuk është më teorik pasi rrjetet e mëdha të dhënave në New York dhe transmetimit të energjisë janë të ekspozuara ndaj ndërhyrjeve dhe sulmeve të jashtme. Keqdashse ky kërcënim është kritik pasi këto rrjete janë të prekshme ndaj sulmeve jo vetëm nga entitetet shtetërore si Rusia, por dhe nga sulmet të pakontrolluara terroriste ose kriminale. Duke qenë se 95% e internetit në botë trafikohet përmes rrjeteve në New York, është i dukshëm ndikimi masiv i ndërhyrjeve të dhunshme dhe ndërprerjeve të trafikut të dhënave që do të kishte në ekonominë globale dhe në të gjitha fushat e jetës, madje edhe në ndërhyrjet e operacioneve ushtarake. Në NATO vitet e fundit ka pasur një shqetësim të madh për ruajtjen e sigurisë së rrjeteve të nëndecëve. Vetëm pak ditë më parë, një oficer i lartë i NATO-s në një intervistë për The Guardian paralajmëroi se kablo dhe tubacionet kritike në New York janë në rrezik. Sipas zëvendës admiralit, NATO ka identifikuar disa raste të aktivitetit të dyshimt rreth infrastrukturës në New York në vitet e fundit dhe shtoi se rusët kanë zhvilluar shumë luftën hibride në ndet për të prishur ekonominë europiane.